Policia rrugore vijon kontrolet intensive në të gjitha akset rrugore të qarkut për rritje në parametrave të sigurisë rrugore. Kontrolet e shtuara kanë për qëllim evidentimi dhe ndërshkimin e shkelsve të kodit rrugor që janë në rezik potencial për përfshirje në njarje rrugore. Gjatë një jave, si rezultat i kontroleve të shtuara, mësohet se në kuadrë të masave për rritjen e parametrave të sigurisë, duke përdorur dhe pajisje logjistike bashkohore, nisur dhe nga denoncimet e qytetarëve, janë arrestuar dy drejtues mjetesh dhe janë proceduar në gjendje të lirë tre të tjerë për veprat penale, shkelja e regullave të qarkullimit rrugor dhe drejtimi automjetit në mënyrë të paregullt. Janë pezulluar në total 16 leje drejtimi, nga të cilat 12 për te të normave të shpejtsis dhe 4 të tjera për drejtim të mjetit në ndikimin e alkoli dhe shkelje të tjera të kodit rrugor. Kontrolet vijojnë në qëto aks rrugor.